dhe përkon edhe me këtë zhvillim të rëndësishëm që këtë projekt ligj që do të votojmë sot, i cili është një rëndësi e veçantë sepse i hap rrugë zbatimit të projektit për modernizimin e bazës Kuçovës dhe shndrimin e saj në një bazë ajrore taktike të NATO-s. Nuk ka asnjë dyshim që ndërtimi i kësaj baze, punimet për cilën do të fillojnë brenda një kohe shumë të shkurtër, ka një rëndësi të jashtëzakonshme për ne. Spari, sepse kjo bazë vendos Shqipërinë në hartën e interesave strategjike të NATO-s. Vendi merr një rëndësi strategjike që nuk e ka pasur prej shumë e shumë dekadash, dhe dua të kujtoj po ashtu se ky është jo vetëm investimi më i madh, por edhe e vetmja bazë ajrore e NATO-s në rajonin tonë. Në terma ushtarak, baza e Kuçovës do të jetë një bazë taktike e dislokueshme, që do të ketë gjithë infrastrukturën dhe kapacitetet e nevojshme për të mbështetur 24 orë në 7 ditë javës, misionet dhe operacionet e NATO-s, qofshin këto misione stërvitore në kohë paqeje, apo misione luftarake në kohë krize. Më konkretisht, baza do të mbështesë dislokimin e 6 avionve luftarak taktik dhe të avionve të transportit. Së dyti, funksionimi bazës Kuçovës do të ketë një ndikim të rëndësishëm për sa i përket modernizimit dhe fuqizimit të forcave ajrore shqiptare. Ne kemi hedhur disa hapa të rëndësishëm këtë drejtim, bashkëpunim sigurisht me aleatët, duke ngritur sistemin e vëzhgimit hapësirës ajrore, në bashkëpunim me Lockheed Martin, gjigandin e industrisë ushtarake botërore dhe amerikane, apo duke i shtuar flotës sonë disa helikopter Black Hawk, që do të na lejojnë dal nga dal të hedhim disa hapa të rëndësishëm drejt ringritjes forcës ajrore, e cila më shumë se çdo forcë tjetër e ushtrisë tonë ka vuajtur nga degradimi dhe shkatrimi. Fal bazës Kuçovës, tashmë forcat tona do të kenë mundësi shumë më të mëdha bashkëpunimi dy palësh apo trajnimi që kanë parë ka qenë thjesht e pamundur. Streti, përtej dimensionit ushtarak dhe strategjik, kjo bazë do të ketë një impakt shumë të madh në ekonominë dhe zhvillimin e gjithë zonës së Kuçovës. Dhe nuk e kam fjalën thjesht dhe vetëm për investimin e fazës parë, që arrin deri në 50 milion euro, dhe do të krijojë mundësi punësimi dhe ekonominë mbarë zonën e Kuçovës, por edhe më gjërë, por e kam fjalën edhe për impaktin që kjo bazë do të ketë në planin afatgjatë, falë qarkullimit efektive dhe personelit mbështetës që do të vendosen aty, duke krijuar një kërkesë të vazhdueshme për shërbime, produkte e kështu me radhë. Por personalisht ajo që më bën realisht krenare është fakti që aleatët zgjodhen Shqipërinë për ndërtimin e një baze ajrore, siç e thashë, vetëm në rajonin tonë. E di që gjërat harrohen shpejt, por besoj që e mbani mend që deri 7 apo 8 vjet më parë, forcat armatosura shqiptare përmendeshin ende për rryshfetet që u kërkoheshin ushtarakëve në misione, për dyshime për nxjerrje sekretesh, apo për kërkimet e thesareve me mjetet e ushtrisë. E pra besoni që në atë kohë Shqipëria mund të kishte qenë një opsion i besueshëm për të bërë një investim strategjik të kësaj natyre? Unë mendoj jo. Por besoj që fakti që për ndërtimin e kësaj baze u zgjodh Shqipëria, flet shumë qartë për standardin që kanë arritur sot forcat armatosura dhe për besimin që kanë sot aleatët tek Shqipëria. Dhe dua ta theksoj që dhe pse ky është investimi më i madh dhe më spektakolar, ky nuk është aspak investimi i vetëm që kanë bërë aleatët tek forcat e armatosura, sepse gjatë dy viteve të fundit kemi parë realisht një nivel rekord mbështetjeje, sidomos nga aleatët tanë amerikan, por jo vetëm. Arsyeja për këtë është e thjeshtë. Aleatët tanë e shohin, ashtu siç e shohin dhe të gjithë efektivët e forcave të armatosura, që sot ushtria shqiptare ka hedhur hapa të jashtëzakonshëm drejt modernizimit dhe profesionalizmit, dhe operon me standarde të krahasueshme me ato të aleatëve tanë. Dhe këtë nuk e them unë, por e thon aleatët. E thon për kontingjentet shqiptare në Afganistan, në Kosovë, në Mali, e thon për kontributin ton në Irak apo në Letoni. Baza e Kuçovës është një projekt afatgjat, ndikimi i cilës do të ndihet për shumë e shumë vite në të ardhmen, por po kaq afatgjat është dhe transformimi që po ndodh sot në forcat e armatosura, ku po konsolidohet një sistem karriere meritokratik, ku po investohet tek arsimi dhe dija sikur më parë në 30 vjetët e fundit, ku po investohet si asnjëherë më parë tek ata që janë çelësi i vërtet i suksesit të rindërtimit të forcave të armatosura, që janë burrat dhe gratë, djemë dhe vajzat që mbajnë veshur uniformën e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë. Sigurisht që nuk dua
të mohoj që ka ende shumë dhe shumë punë për të bërë për të rindërtuar forcën tonë të armatosur dhe për të çuar plotësisht në atë nivel që i takon ushtrisë një vendi anëtar të NATO-s, por është e qartë që tani më forcat tona të armatosura janë një proces reformimi dhe modernizimi që po krijon një momentum të mirë që unë besoj do të përshpejtohet edhe më shumë fal investimeve të rëndësishme strategjike si kjo e bazës Kuçovës. Ndaj ju ftoj gjithëve që ta votojmë së bashku. Faleminderit.